الله سبحانه وتعالى فالندرم بريتي ندم ذا فال يكركم صلوات ذا سلامت يدرغم بيغمبري تون محمد صلى الله عليه وسلم s'ka dyshim se fjalet më të mira, më të vërteta, janë ata të Allahut subhanahu wa ta'ala. Kuse udhëzimi më i mirë është i pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit tonë, ajo shembulli jonë dhe më për të Allahu gjellëshanu e dërgoj. Veprat më të kota të sherrit, janë ata të cilat i shpikin njerëzit. Nëse diçka shpiket dhe futet në islam, ajo quhet risi, bidat. Dhe kur nuk mundet me qenë e mirë, për arsye se bidati qënë në humbje, kurse humbja në zjarin e gjehenemit, Allahu të gjithë na mbroft. Rruga më e mirë është rruga e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Menhegji më i mirë është ai menhegj të cilën e ndoqën sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ato ishin nxënësit e pejgamberit ton. Ato i ndëgjuan të gjitha hutbet, këshillat dhe ligjëratat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por ato Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an shumë ajete i ka zbritur, thotë Allahu gjelleshanuhu, wa men ju shakiki rrasule, min ba'di ma të bejjene lehu l'huda, wa jet të bi' gajra sabili l'mu'minin, në wallihi ma të walla, wa nuslihi në gjahenneme wasaat masira. Allahu gjelleshanuhu thotë, a i cili po merë vendim me qenë kundra Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, me qenë opozit, dhe me thonë, donë me i kuptua jetet ashtu si që donaj, dhe ndonë me endjek islamin ashtu si që me ndonaj. Dhe qka? Po me një shak i kirë rësule min badi ma të bejjen e lehu l'huda. Edhe pasi që i ka ardhati udhëzimi, a i përsëri ngulkom, edhe shpik diçka të re, edhe mundohet me adhuru Allahun gjelleshanu ashtu si që ja pret ati i mendja. Po pasaj, thot, wa jet të bi e gajra se bili l'mu'minin. Edhe endjek një rrug, jo rrugën e besimtarve. Kush janë ato besimtarë? Për cilët ka zbrit kjo ajet dhe kjo fjalë? Komentatorët e tefsirit thënë, el mu'minun, janë shok të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe me thonë, urdhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e çon në vend dhe nuk i nënshtrohet urdhit të pejgamberit. Pastaj çka? Dhe nuk e ndjek programin, menhexhin, metodologjin e të parëve të on sahabeve. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Allahu xhaleshanu thot, "Nuwallihi ma tawalla." Edhe ne do ta lëmë ashtu. Çka do naj me zgjidh, do t'ja mundsojmë. Zgjidhe, nuk do rrugën e sahabeve. Nuk do në rrugën e shekullit më të mirë, më të bereqetshëm, më të hajrit, do në diçka tjetër, merë në diqe. Po pastaj, do të afusi matë në zjarë, o bisel mësira, dhe nuk ka vend më i keq se zjari i gjehenemit. Ska dishim se i pari janë është Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Në momentin e fundit dhe kur ishë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem në shtratë, e thiri vajzën e ti Fatimen dhe i pëshpëritja asaj diçka në vesh. Hadithin e kanë nxjerr Imam Buhariu dhe Muslim. Po pasi që ndroi jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Aisha e pyeti, çka tha i dërguari Allahut në vesh? Herën e parë kur qave ti, tha, më tha, ene leki khairu selef. Unë prej të parve për ti jo më i miri. Pra ndaj prej të parve më i miri joni, kush është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Nuk ka dishim se aqe ku gjindet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rrotullohet, ecën, qarkullon, aty është edhe udhëzimi. Wa khayral huda huda Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Rrugë më të mirë se rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka.
Udhëzim më i mirë se udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka dhe nuk do të gjesh. Nuk ka njeri që e kupton Kur'anin dhe ka kuptuar më shumë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai ka qenë më i devotshëm, më i sinqertë. Ai e ka ditë ashtu mirë se çka lip Allahu xhelleshanu, çka urdhon Allahu xhelleshanu. Dhe ai ka qenë më i qartë. Por dhe nuk ka pas generat që ka kuptuar dhe ka ditur dhe e ka njof hakun më shumë se sa sahabet. Më shumë se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që janë përkushtu urdhrave të Allahut dhe rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk kanë qenë as tabiint. As generata ditë nuk kanë qenë më të devotshmit se shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. As ato nuk e kanë kuptuar Kur'anin ashtu siç e kanë kuptuar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ate kanë qenë më të devotshmit. Nëse bëhet fjala për namaz, kush e ka falë namazin më mirë? Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kush i është friguar Allahu xhelleshanu më shumë? Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kush ka qenë më human? Kush ka sakrifikuar më shumë? Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ata janë generata e parë. Generata e parë khairu ummati qarni. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga ummeti im ka pasaj edhe shumë rivajete, khairun nasi qarni, një prej njerëzve më i mirë apo prej generatave më të mira është generata ime. Pastaj ka thënë ata të tjerët, pastaj ka thënë ata të tjerët. Por edhe me një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur tregon dhe thotë se çifutët janë shpërndarë në 71 grup, pastaj të krishterët në 72 grupa. Edhe thot, edhe ummeti im, wasa taftariqu ummati ala 73 firqa. Edhe ummeti im do të shpërndahet në 73 grupe. Dhe çka tha? Kulluha fi an-nar illa wahida. Të gjithë do të jenë në zjarr përveç një grupe. Tash, ndoshta dikush do të thot, pa marr parasysh kuj sekti i përket, më thon prej sekteve të devijuara, qoftë sofist apo shia apo Allahu alem. Thot, edhe unë jam prej asaj grupe. Se ka një rivajet, thot, illa el gjemat, dhe me thonë, përveç se gjemati, dhe me thonë, ehlu sunneti dhe gjemati. Si kush mund të pretendon, dhe thot, edhe unë jam prej ehlu sunneti dhe gjematit. Por, me një rivajet tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka thot, hum men kane ala mithli ma ene alaihi ljome vë ashabi. Grupi i shpëtuar, është ai grup i cili, është tamam në atë gjendje, në adhurim, ashtu si që këm qenë unë edhe shokët e mi. Në më thonë, nuk shpikin ato asgjo, e adhurojnë Allahun xhelleshanuhu, ashtu si që e ka adhuruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allahu më shiroft Imam Malikun, ku thot, la jesluhu akhiru hadhihi l'umme illa bima saluha biha awaluha. Nuk mund të përmisohet gjendja e këti umetit sot, me thonë dhe Imam Maliku, konsiderot edhe ai prej tre generatave më të mira, më të bereqeshme. Me gjitha, thot, gjendjen e këti populli, e këti umeti, nuk mund të përmisojmë dhe nuk mund të përmisohet, vetëm ashtu në atë mënirë dhe në atë, dhe me thonë, metodologi dhe menheq, se cilin e kanë ndjek shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dikush, i tha Imam Malikut, kise pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij nuk ua ka mësuar tauhidin. Nuk ua ka mësuar tauhidin. Imam Maliku thot: "Mahalun an yakuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad 'allama ashabahu al-istinja wa lam yu'allimhum al-aqida." Fas josh e mundshme Imam Maliku. Si josh e mundshme? Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të ti u amësoj edhe si të krihet nevoja, si me kri nevojen, dhe si me u pastru nga e nevoja qofte madhe, qofte vogël, a është e mundshme kur këtë gjë shumë thjesht u a ka mësu shokëve të ti, e mos ma këtë mësu akiden dhe tauhidin? Ebu Hurere radiallahu ta'ala anhu, i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Resul Allah, a raajte suku teke, sukut me keth, jo me kaf, dhe me thonë, heshtë që jenë tënde,
بين التكبيرة والقراءة فأوي درقوار يا الله وثت أبو هريرة ونثت بمندوهم برات هشت ينتون دكي هشت pasi që merë tekbir edhe para se me fillu me ledzu mes atire të dijave qka thot qka thua të ojdërguari Allahot ti merë tekbir pasaj heshtin e mes tekbirit edhe heshtjes më trego se qka thua pengamberi sallallahu aleyhi sallam i thot Ebu Hurejres unë thom thot Allahumme ba'it bejni wa bejne khataja kema ba'atte bejne l-mashriki wa l-maghrib اللهم نقني من خطايا كما ينقى ثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من الخطايا بالثلج والماء والبرد بس أعوذ بالله بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دمي ثون شي كو أبو هريرة سا برسيسا شتت أوي درقور يا الله شكا أشتا يهشت يا يوت مس تكبيرت أذى لتزيمت برس دمي ثون مس تكبيرت أذى دمي ثون لتزيمت تي بو هش نيكو شكا ثوى پیغمبر علیه الصلاه و السلام ثوت ابو هريره اون ثم اللهم بعد بيني وبين الخطايا كما بعدت بين المشرق والمغرب ورضا ملارغو موا nga gjinahet e mia domethon mua dhe gjinahet na largo larg qi mos takohemi kur ashtu siç e ke larguar lindjen nga perendimi اللهم نقني من خطايا كما ينقى ثوب الابيض من الدنس dhe orallah më pastro mua nga gjinahet ashtu si që pastrohen teshat e bardha kur janë të zhitura dhe kur kanë dhe me thonë pa pastërti dhe thonë Allahumme gësilni Allahumme gësilni min el khataja bi thelgji wal maj wal beret dhe orallah më lam më pastro mu nga gjinahet me uj dhe akull akull dhe breshër këto fjali thotë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Abu Hurairës unë këto i thom mes tekbirit edhe leximit më thon kjo është edhe një prej atyre që i thon el iftitahu salat që hapet do të thon namazi mundet edhe me lexu subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabarak ismuka wa taala jadduka wa la ilaha ghayruka edhe kjo është rregull ose edhe këtë dua ose nëse për shembull çohesh natën është mirë me thon allahumma rabba jibril wa mikaila وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم مثلا تو ينتو para se me lezu para se me fillu me lezu مثلا kur mbas tekbirit fillestar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po ashtu edhe generata tjetër domethën kanë qenë të përkushtuar në menhegjin të cilin ja umësoj pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Një dit të gjamia pengamberi sallallahu aleyhi ve sellem, të gjamia pengamberi aleyhi salatu ve selam, bas namazit, bas ezanit të sabahut, pengamberi aleyhi salatu ve selam, bas ezanit, ka falë direkjat, edhe ka pushu. Deri sa ka hinë gjami dhe ka fillu Bilali me kametin, edhe pasaj i ka falë edhe farzët. Por të gjamia për nga merit a.s. në kohën e Said ibn al-Musejjeb, shumë ere shqiptojnë disa me Musejjib, unë për shemë dhe këmë gjithë në Fethul Bari me Fetha Musejjeb, por inshallah nuk prishpun dhe më thonë me Fetha apo me Kesre, inshallah në regull është. Të gjamia për nga merit a.s. pasi që u thirë e zani, hini dikush mrenda edhe që ndronë pranë Said ibn al-Musejjeb dhe fali dire qatë. Pastaj deshit, fal edhe dire që atë tjera. Djetë se në gjami nëse hinë dhe kathir e zani, nuk ka nevojnë më me falë përshëndetje në gjamis. I falë ato dire që atë, për shemë të qëftë e namazit drekës, thiri e zani, hinë në gjami, e zani është thirë, nuk duhet më me falë përshëndetje në gjamis. Filon dhe me thirë me njerë me dire që atë, apo katër re që atë para drekës, por më mirosh me inda dhe me thonë me selam. Di, selam, edhe di nëse thonë të falish katër, selam, por edhe nëse falë, di nuk prishpun. Bile dhe me thonë këto janë, si që të regon Abdullah ibn Omeri, 10 re që atë thot që i këmsu nga pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, dire që atë para sabahut, dire që atë para drekës, dire që atë mbas akshamit, edhe di reqate mbas namazit të jatsis. Kur u quki personi me falë edhe di reqate tjera,
سعيد ابن المسيب e ka përdore dhe i thot ulu, iqlis, ulu, ku do në më shku? I tregon që pejgamberi a.s. nuk ka vepruar kështu. Mbas ezanit e sabaut, ka falë direqat, e pastaj ka pushu. Ki potenton dhe ngul kom dhe donë edhe ma tepër me falë, edhe di. E Said ibn al-Musayyib e ka përdore dhe i thot iqlis, ulu. Falë direqat para namazit e sabaut, edhe tash ulu, pusho. Ki thot lëshom se duhet edhe ma tepër me falë namaz na file. Edhe pastaj, po i thot ki Said ibn al-Musayyib, i thot, a do të më dënon Allahu Gjeleshanu mu pëse po falë namaz? A ju adhibu një Allahu anis sala? Allahu Gjeleshanu do të më dënon mu vetëm se unë po falë namaz? Por Said ibn al-Musayyib ishtë prej djetarve të mëdhej të tabiinve. Qka i thot? La. La ju adhibu ka Allahu anis sala. Allahu nuk të dënon të i pëse falë namaz. Jo. Hiq. Moski gajle, ri sigurt. Pëse falë namaz, Allahu nuk të dënon. Por... ولكن يعذبك لمخالفتك لسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم بردت دنون الله جل شانه برات شتيه كندرشتون سنتين پیغمبرت صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم سكا ديشيم س شوكوت تي وامصي اذا عقيدا براندي كور زبريتي اياتي الله سبحانه وتعالى الذين امنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون كور زبريتي كي آياتي سيلي دان تثوت أتت سيلي كان بسوار ذا بسيمين أتيرة نك كان شمتوار أبو نك كان دمتوار من دوني ظلم من دوني بادرتسي تفوغل أثوت معاذي بن جبل ثوت كي آيات ديشيش بو إنغوشتوي dhe u avështirsoj jetën shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe i than, "Wa man minna la yadhlimu nafsahu ya rasul Allah?" Dhe kush nga ne nuk i bën vetes së tij padrejti o i dërguari i Allahut? Dhe më thonë ne nuk do të jemi të sigurt. Ulaika lahumul amnu, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ata të cilët besimin e tyre nuk e dëmtojnë me ndonjë padrejti të vogël, ato do të jenë të sigurt në dynjë, do të jenë të sigurt në momentin kur ju del shpirti, do të jenë të sigurt në varr, por do të jenë të sigurt në ahiret nga zjarri i xhehenemit. E shokët e pejgamberit alayhis salatu wasalam që këtë ajet diçish nuk e kuptuan dhe i than Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, siç tregon Muadhi ibn Jabal, thotë ja Resul Allah, wa man minna la yadhlimu nafsuhu. E kush është ai nga ne që vetes së tij nuk i bën ndonjë padrejti? Se cili nga ne i bon vetës e ti nga një padrëtësi, më thonë nga një gjinah të vogël. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nuk është ajo që ju e kuptoni. Nuk është për qëllim që ki ajet para që ju që mendoni. Thot, a nuk e keni ndëgjuar robin e devotshëm Lukmanin, kër i thot birit të ti, inë në shirke le dhulmun adhim. Shirku është dhulmi, padrëtësia më e madhe. Allahu Gjeleshanu e ka për qëllim dhulmin, shirkun, dhe nuk e ka për qëllim atë padrejtsin që ju për shembull edhe çdo kush po gabon dhe një gabim të vogël. Aja nuk e dëmton as pak imanin, por imanin, besimin e dëmton shirku. Pra shiqë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë pyetur pejgamberin alaihi salam, nëse diçka nuk kanë kuptuar, e kanë pyetur pejgamberin alaihi salatu wasallam. Prandaj të gjitha ajetet që i gjejmë në Kur'an dhe i gjejmë në tefsir, shokët e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për atë, do të thonë që çka do të thotë dhe çfarë kuptimi ka ky ajet. Allahu xhelleshanu kur i drejtohet iblisit drejtsa, do të thonë kjo është metodologjia e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në akide, në tauhid. Allahu xhelleshanu i thot iblisit, ja iblis, ma mena'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday. O iblis, për çka dhe kush të ndaloj ti mos me ira në sejtë dhe ati, dhe me thonë Ademit a.s. kur ti e din se unë atë e krijova me di duarët e mija. Ta shok të pejgamberit sallallahu a.s. kur e kanë dëgjuar këtë ajet, e kanë ditur edhe ajetin tjetër që Allahu Gjeleshanu thot, lejse kemi thli i shej unë, wa hua semiu l-basir. Allahut kush nuk i përngjanë, wa huwa as-sami'u al-basir. Dhe ai është Allahu që i dëgjon të gjitha,
por edhe i shikon. Prandaj shokët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, si ka qenë qëndrimi i tyre me këtë ajet, ato këtë fjalë e kanë lënë ashtu siç Allahu xhelleshanu e ka treguar në Kur'an. Yedeya yedeya lima khalaqtu bi yedeya. Dhe me thonë, pse ti nuk i ra në sejde Ademit o Iblis, kur unë atë e kriova me ditë duarët e mija, shok të pejgamberit a.s. kush nuk erë dhe ti thote Muhammedit a.s. në trego se si jon atë ditë duarët e Allahut dhe çfarë qëllim ka pas Allahu Gjeleshanu me këto ditë duarët e tija? Përse? Se e kanë gjithë shpjegimin të ajeti tjetër që Allahu Gjeleshanu nuk i përgjan as kush. Dhe ajo është i gjithë dëgjuesi dhe gjithë shikuesi. Çka do të thotë kjo? Edhe cilësitë e Allahut xhelleshanuhu duhet me i vërtetu dhe mos me i përngjajsu dhe kuptimin mos me andrishu. Kështu ka qenë metodologjia e shokëve të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem në tauhid. Pse te ajeti tjetër e pitën pejgamberin alejhi dhe sellem dhe i thanë: "Kush nga ne nuk i bën zollum dhe padrejtësi vetes së tij, o i dërguari i Allahut?" Ta jetë i pare pritën për nga merin a.s. E për nga merin tha nuk është ajo që ka mendoni ju. Por dhunë këtu e ka qëllimin, kuptimin, shirkë. Por këtu nuk e pritën shokët e për nga merit Muhammedin sallallahu a.s. dhe nuk i thanë ati se si i Allahu Gjeleshanu i ka atë diduar. A ka për qëllim do, e ka pas Allahu Gjeleshanu për qëllim diduarët e ti, apo ka pas për qëllim diçka tjetër. Nuk e pritën, por besun ashtu si që ka zbrit ki ajet. Dhe kjo ka qenë metodologjia e shokve të pejgamberit, edhe e të parëve të antëmir dhe edhe generatave tjera, dhe i tërë ehli sunnetit. Dhe me thonë me pohu ashtu si që Allahu Gjeleshanu ka thonë. Dhe kuptimin mos me andrishu, mos me thonë këtë diduarat Allahu Gjeleshanu, ka pas për qëllim kudretin e ti, ka pas për qëllim fuqin e ti, apo jo, diçka tjetër. Jo, ka pas për qëllim diduarët e atia. Por ne ato diduar nuk i përngjajsojmë me durët e krijesës e ti. Por as edhe kuptimin u andryshojmë. Do shte e kom trigu një kuptim që ka ndodhë diku në shtetet arabe, kur atje dikush ka studiu në Evropë. Dhe atjerë në Evropë e kanë zbuluar radion. E kanë zbuluar radion. Edhe ki kur i ka kri studimet dhe kthejet të fshati ti dhe ju tregon atje, se atje në Evropë pash diçka një sandok dhe prej ati sandokut po dilshin zana, po folshin njerës me fjalë qarta, po knojshin, tregojshin lajmet, por zëri dilte nga i sandoku. Edhe ki pasaj e mori rrugën dhe shkaj dikun tjetër. Ki shkaj dikun tjetër. Por njerëzit, ata fillun me hulumtu dhe thanë, nëse ka qenë ai prej ati sandokut, ka dalë zo, pa tjetër ai sandoku me pas edhe gju. Se s'mundet me folë. Dikush tha po, për nëse ka pas ai gju, pa tjetër kjes pas edhe dhambë, nalt edhe poshtë. Se gjua duhet me qëndrun mesin e dhambëve. Dikush tha po, për ai që flet ka edhe vesh, duhet edhe me ndëgju. Ai tjetër tha po, për duhet me pas edhe si. Edhe fillun të këtë fjalë, me hulumtu si pas atire që ja u prit të mendja, deri sa u bo e madhe dhe fjallë arritin qitet se në Evropa që dikunt në Francë kanë zbuluar në sandok i cili po flet, ka gjuh, edhe dham, edhe si, edhe vesh. E kim susi, kur u këthi përsëri në vendin e ti, po në dëgjon në gjdo vend, në gjdo me gjlis, po bëhet fjallë ati. Se ti po ju ke thonë njerëzve se atje dikunt kanë zbuluar një sandok, atje radion e kanë zbuluar. Po ati po del zo, dikush po flet, po ndëgjohet zori e diçka. Ki thot, o ju njerës, pse kini hi aq thell? Si kur që të rëgoja unë juve se si del zori në paran të magnetit e kështu, ju as pak nuk do të kuptoj që hiq. Por ajo është një radio. Dhe Allahu Gjeleshanu, kur të rëgon dhe thot, kur e cek për shembull dor apo diçka tjetër, nuk duhet me thonë se ka kuptimin diçka tjetër. Ose me thonë dor për çka ka kuptim unë nuk e di. Edhe kjo është gabim. Kur thot Allahu Gjeleshanu dor, duhet edhe ti me thonë po. Me i vërtetu cilësitë Allahu Gjeleshanu dhe mos me mohu asgjë. Mos me thonë se kur e ka cek dorën e ka pas për qëllim këmbën, apo kur e ka cek këmbën e ka pas për qëllim dorën,
Jo, akidi ahli sunnetit është me pohu ashtu si që ka pohu Allahu Gjelleshanu. Me e thonë atë Allahu Gjelleshanu si që ka thonë. Dhe mos me përndjajsu. Mos me thonë dora Allahu Subhanu wa ta'ala, po di duarët e atia mundet me qenë këtë formë ose në atë formë. Jo, audhu billah. Por asë edhe kuptimin mos me ja ndryshu. Edhe shpresën me e prej dhe mos me hulumtu se do të arishti se si on ata apo si duken. Por me e thonë atë që Allahu Subhanahu wa ta'ala në Kur'an e ka thonë. Ka thonë Naim ibn Hammad, men shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar. Naim ibn Hammad thot, ai i cili e ka përngjajsuar Allahun me krijesën e ti ka bo kufr. ومن جحد ما وصف الله به نفسه فقد كفر. اذا اي اتيلي نوك اي پهان پر اي فشه اپو نوك اي دكلارون سلسيت الله جل شانو ثوت پر كت الله جل شانو پر دورن اپو پر چندرمين اتي مبيارش اون نوك اي دي چكا اش پر دوشتا کا پر چلیم دي چكا تيتر وان دران كوبتيمين پر سري ثوت کا بو كفر. وليس ما وصف الله به نفسه او رسوله تشبيها. Dhe nuk lejohet për atë cilësi që Allahu Gjellëshanu e ka përshkru vetën e ti dhe e ka përshkruar i dërguar i Allahu Subhanahu wa ta'ala, Allahu Gjellëshanu ma atë cilësi me e përngjajsuar dikont, dhe me thonë me e përngjajsuar Allahu Gjellëshanu me dikont nga krijesa. Dhe me thonë, çka kuptohet nga kjo? Allahu Gjellëshanu mos me e përngjajsu kuptimin e fjales, mos me e ndryshu dhe të gjitha cilësi që Allahu Gjellëshanu e ka përshkru vetën e ti, po edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar Allahu Gjellëshanu me hadithet e tia, duhet të gjitha me i pohu dhe me i vërtetu. Dhe si që thash, kuptimin mos me andrishu, dhe mos me thonë si për shembull, të ajeti Allahu Gjellëshanu, Ar-Rahmanu, Alel Arshi, Stewa. Ska dishim me thamë edhe mahere që nuk është menhegji i sahabeve, me thonë El Istewa, do në thote Istaula. Të parë to nuk e kam pas këtë menhegjë. Nuk e kam shpjeguar El Istiwa, që ndrimin Allahu Gjellëshanu mbi Arsh me Istaula, e kam bizëtruar jo. Allahu Gjellëshanu që ndrojnë mbi Arsh, po që ndrojnë mbi Arsh, ashtu si që dëshiron Allahu Gjellëshanu. Allahu zbret në qilin e dynjas, kur është një e treta e fundit e natës, po zbret Allahu Gjellëshanu. Por si zbret? Zbret Allahu Gjellëshanu. Ashtu si që dëshiron Allahu Gjellëshanu. Dikush thot, jo, nuk është qëllim Allahu, por është qëllim mëshira ti. Jo, nuk thot Allahu Gjellëshanu zbret mëshira. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ua ka shpjegu këtë hadith shokve të ti, nuk ka thonë dhe zbret mëshira, por Allahu Gjellëshanu zbret në qilin e dynjas, ashtu si që dëshiron Allahu Gjellëshanu. Nuk bon edhe kësaj me ndryshu kuptimin dhe me thonë, për qëllim e ka pas Allahu Gjellëshanuhu, jo dhe me thonë aj, por e ka pas për qëllim mëshira. Një Allahu Gjellëshanu zbret, ashtu si që dëshiron aj, Subhanahu wa ta'ala. E cekëm edhe metodologjin e shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe në ibadet. Ska dishim Allahu Gjellëshanu e ka dërguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që të jetë shembulli i on. Allahu Gjellëshanu në Kur'an thot: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Subhanallah. Thot Allahu Gjellëshanu, ja pra u erdhi juve i dërguari Allahut nga mesi juaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Azizun alai, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po shpreh dhimbje nëse juve ju godet ndonjë e keqe. Edhe ai nuk është rahat. Harisun alaikum. Dhe është shumë kujdestar ndaj juve që mos devijoni. Harisun alaikum bil mu'minin e raufur rahim. Edhe ndaj besimtarve është i mëshirshëm dhe i butë. Por është harisun alejkum, çka do thot harisun alejkum? Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam po kujdeset shumë për sahabët, por edhe për tën umetin e tij, që ato mos me deviju. Për sahabët s'ka dyshim, ka qenë ai mesin e tyre. Por edhe për umetin e tij kujdeset, ku e kalon Kur'anin edhe sunnetin e tij. Prandaj Allahu xhelleshanu thot: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli." E nëse po kundërshtoheni diçka, keni ndonjë kundërshtim në fe, kthehuni tek Allahu. Kthimi tek Allahu është kthimi në librin e Allahut xhelleshanu.
dhe kthimit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kthimi në sunetin e tij dhe kthimi në rrugën e tij ashtu siç ai dërguari i Allahut ka vepruar. Thot Allahu xhelleshanu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathiran. Subhanallahu ki ayat tregon dhe thot Allahu xhelleshanu shembulli më i mirë i juaj ka qenë edhe është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj çka thot liman kana yarjullaha për ata të cilin shpreson që një ditë ta takon Allahun xhelleshanu. Nuk shpresojnë të njerëzit me e taku Allahun xhelleshanu. Dikush po frigohet. Dikush po frigohet edhe për vdekjes. Ka njerëz që vdekjen nuk mundet me ja përmend as pak, hiç. Nuk donaj me ndëgju për vdekje. Parasysh as pak nuk është përgatitur dhe nuk mendon ai për vdekje. Thot hiç për vdekje mos fol, ne akoma kemi kohë, duhet më arktu, me u kënaq. E për Allahun xhelleshanu, ai hiç nuk don me ndëgju, por besimtari i cili përgatitet për në ahiret, vallahi don me u taku me Allahun xhelleshanu. Por asis ai ka ndëgjuar se Allahu xhelleshanu me musliman të vërtet, edhe pse gabojnë disa gabime, edhe se bojnë disa gjinahe, si tregon Abdullah ibn Omeri, thot do të afrohet Allahu xhelleshanu afër robit të tij dhe mbulesën do t'ia qes. Fa yad'u kanafahu alay, një mbules. Do t'i afrohet shumë afër. Edhe do të qet një mbules. Thot atë kujtohet o robim, atë ditë kur bënë një gjinah dhe një gjinah dhe këtë gjinah, afër asaj shpije, afër asaj banese, kur ishe në rrugë, një natë, apo një ditë, apo në këtë vend, atë kujtohet kur e bënë këtë gjinah? Thot por, Allah më kujtohet. Atë kujtohet atë ditë, atë kujtohet atë ditë, atë kujtohet ki gjinah, atë kujtohet kjo vej për çka e bënë? Por, Allah më kujtohet. Thot tona këto une në dinjoti ti këm fshet. Unë ti këm bulu. Pra ndaj edhe në akhirat Allahu subhanahu ta'ala e afron shumë afër vetit ti, e afron shumë afër. Hatta yad'u kanafahu alayh, çka është kanaf? Një farë mbulese. Që edhe në akhirat kush mos e shohë se çka bisedon Allahu xhelleshanu me këtë rob. Por arsye se ton jetën Allahu e ka mbrojtat. Ka bëu gjinahe, ka gabu. Por edhe në akhirat Allahu xhelleshanu e afron shumë afër vetit ti dhe i thot atë kujtohet kjo, atë kujtohet ajo. Prandaj besimtari po shpreson me u taku me Allahun xhelleshanu. Cili musliman don të takohet me Allahun xhelleshanu? Por musliman që inshallah është në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në menhexhin, metodologjinë e parëve tonë të mirë, ai shpreson dhe dëshiron të takohet me Allahun xhelleshanu. Limen kan yarjullaha wal yawmal akhir. Edhe cilën e shpreson edhe ahiretin. Jomul akhir do të thot dita e botës tjetër, dita e ahiretit. Se tër ahireti ka vesh një dit. Nuk ka dit dit. Ndrove jet, që ndrove në berzeh, në var, urin gjallëm, dhe atë dit ditën e mahsherit, para Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe dit tjetër ma nuk ka. Nuk ka do të flejmë, pasaj do të qonë në mëngjes, ose edhe një dit, ajo dit. Pra në thot, jomul akhir, dita e ahiretit, apo dita e botës tjetër. Limen kanë minkum yarjullaha wal yawmal akhir. Shembull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shembull për cilët njerëz? Për ata besimtarë që doon ta takojnë Allahun xhelleshanu. Dhe e shpresojnë ditën e ahiretit. Muslimant besimtarët e shpresojnë thush ahiretin. Kur e sheh ai se deri diku ka bo ibadet, deri diku i frigohet Allahut subhanahu wa taala. Dhe e lutë Allahun xhelleshanuhu që të ndron jetë me tauhid dhe në menhexhin e pastër, ai përsëri nuk i frigohet shumë edhe ahiretit. Don të jetë në ahiret. Pastaj wa dhakara Allaha kathiran. Edhe e kujton e bën dhikr Allahun subhanahu wa taala. Prandaj këto tre cilësi do t'i gjesh vetëm te ato që kanë ndjekin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ahli sunneti shpresojnë që të takohen me Allahun xhelleshanuhu. Shpresojnë e shpresojnë edhe ahiretin, por edhe e përmendin Allahun subhanahu wa ta'ala shumë. Këto dy gjërat bojnë fjalë për në ahiret, dhe e treta bojnë fjalë për në dinjo. Allahun e takon në ahiret. U gjuhun jo me idhin nadira ila rabbiha nadire. A ditë do të ndryshojnë disa fitira duke shikua Allahun, duke shikuar Zotin e tire. Dhe me thonë e takon Allahun gjeleshanu në ahiret, por edhe ahireti është në ahiret. Por dhikri është në dinjo.
Dhe me thonë besimtarët që do në të takojnë Allahu Gjeleshanu e të wasbar dhe fitirë në tokën e mahsherit edhe do në tjenë të sigurt në ahiret, ata e përmendin Allahu Gjeleshanu shumë dhe kërë Allah e këthira. Kure përmendin Allahu Gjeleshanu shumë? Në dinjo, në ahiret duke përmendin Allahu Gjeleshanu. Pra ndaj këto tre cilësi i gjeve që të ehli sunneti dhe gjemati. Qka do në thot ehli sunne? Ehli sunnet do të thot ata të cilët ecin pas udhëzimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ehli sunne pjesëtarët e sunnetit. Do të thonë në çdo gjë, në çdo ritual të adhurimit, ato mundohen me ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaa pa marr parasysh sa është numri i tyre. 73 grupa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmend. Wal jamaa do të thotë janë ai grupi i cili është rreth e përqark sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pa marr parasysh sa është numri i tyre, ato konsiderohen jamaa për ato se janë rreth sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Suneti pejgamberit alayhi salatu wasallam është në mes dhe këto janë akolla rreth sunetit dhe e shikojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për metodologjin e të parëve tonë të mirë sa i përket akhlakut, Allahu Gjelleshanu në Kur'an thot o inneke le ala khulukin adhim, sa i përket moralit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot Allahu Gjelleshanu ti ke arrit në një shkallë shumë të lartë të moralit, o inneke le ala khulukin adhim. Dhe pejgamberi alaihi salatu wasallam thot inna ma buithtu li utemmime me karim el akhlak. Dhe unë dhe mu më ka dërguar Allahu Gjeleshanu që ti plotësoj të gjitha normat, të gjitha shprasirat e moralit. Tregon Imam Maliku rahimahullah thot të krishterët kur i kam parë shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Imam Maliku tregon dhe thot kur krishterët i kanë taku shok të pejgamberit alaihi salatu wasallam kanë thonë Wallahi, le ha ulai khairun min el hawariyin fi ma balagana. Krishterët disa herë kanë taku shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë apo në Sham, dhe kur janë informuar se këto janë shok të pejgamberit, kanë thonë krishterët çka? Wallahi, këto janë më të mirë se hawarinit. Kush janë hawarinit? Ata që kanë ditë rreth Isaut alaihi salam. Më thonë ka qenë 12 vjet, edhe me Isau ka qenë 13. E të krishterët kër i kanë taku shok të pejgamberit alayhi salatu wasalam, ka thonë Wallahi këto janë më të mirë tek ne, i konsiderojnë bura më të mirë, më të hajrit, më të sinqert, më të devoqëm se sa shok të Isau të alayhi salam. Dhe Wallahi nuk ka as pak dishim, shok të pejgamberit alayhi salatu wasalam ka qenë më të mirë edhe se shokët e Isaut, edhe se shokët e Musaut, edhe se shokët e Ibrahimit alayhi salam, edhe se shokët e Nuhit alayhi salam që lundruan mbi anije. Nuk ka pas asnjë profet shok më të mirë, më të vërtet, më të sinqert, më të devotshëm, më të përkushtuar se shokët e pejgamberit sallallahu alayhi wasalam. Dhe kur komb nuk e ka shkelur shpinën e tokës përveç profetëve dhe të dërguarve të Allahut, kom më e mirë, më e hajrit, më e devotshëm, më e sinqert se këmba e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë pas edhe një veçori tjetër, po edhe të parët tanë të mirë. I kanë mshehur veprat e mira më shumë se sa ne që i mshehim veprat e këqija. E kanë ditur se Allahu Gjeleshanu nuk pranon asgjë për vetë atë vepër e cilë është e sinqert dhe është për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjinahe kur kam bo, ndoshta kanë rëshqit, kam bo ndë një dinat vogël. Por, kur kam bo diçka mirë, ato kur nuk e kam përhap. Dikush prej tire ka ardhë në gjami dhe ka marrë një ibrik me veti dhe e ka afru të buzat e tia dhe aj gjdo dit ka agjeru, vetë të mos mendojnë të tjerët se ki po agjeronë. Ka dal nga shpia dhe ka shku të diqani ti dhe ka marë dy regife. Regife i thonë atë bukën e arabëve, që ka e kanë atë si arabi shebro, që ka thonë el khubzil arabi, që ka është ajo si far pite, si pite. Kur ka dal në dikush ka dal për shpia dhe ka shku të diqani ti me hap diqanin, me punu ka marë di prej tire. Njënën e ka dhonë sadaka duke shku rrugës mëngjes dhe tjetërën e ka dhonë kur është këthin brambje.
dhe gruja ti dhe fëmijët e ti kur nuk e kanë ditë se ki po agjinon na file, kur se ki ka agjinuar çdo ditë. Tregohet edhe për Rabi ibn Khuthejn rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa radi anhu, tregojnë për ta dhe thonë na mjafton të si kur ta shikojshim Rabiun një herë, na ishton të besimin dhe imanin dhe një muj nuk kishim probleme i që kishim imanin e fort. Atë si ka tjeni devotshëm. Ka falë ton natën, veç kur ka ardhë mëngjezi e ka qurë zorin e ti lartë, të më thonë para sabahut, që të mendojnë fëqinë se ja ki qëta shëshu, veç dire qatë sa i ka falë. Aj ton natën ka falë namaz. To kanë qenë të parët tonë, këto janë ato selefët e salih të parët tonë të mirë, por më i miri i selefëve dhe më i pari, është pejgamberi jonë sallallahu aleyhi ve sellem. Prandaj, kjo është metodologjia e tyre në ibadet, kjo është metodologjia e tyre në akide, në tauhid, dhe kjo ishte metodologjia, apo menhegji i tyre në akhlak. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala të na mundson që edhe ne të hecim pas hapave të tyre, dhe inshallah një ditë të takohemi me to. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين.